Basketbolli i meshkujve ka hapur ditën e premte, javën e fundit të sezonit të rregullt me 3 takime. Teuta Basket ka marrë një fitore të rëndësishme duke u renditur në vendin e dytë. Ndeshja u luajt në Pallatin e Sportit Flamurtari në orën 16. Djemët e detit kanë poshtur ekipin e Flamurtarit me rezultatin e thellë 59-92, përkatësisht 25-25, 17-22, 8-27 dhe 9-19. Pas periudës së parë me ekuilibër, djemët e detit nisën direkt shkëputjen për ta mbyllur takimin me plus 33 pikë. Protagonisti kryesor në suksesin e djemëve të detit ishte kapiteni i ekipit Kristi Gorea, autor i 20 pikëve, 5 kërcimeve dhe 4 asistimeve. Për vlonjatët spikati Armelind Sotiri me 17 pikë, 15 kërcime dhe 5 asistime. Ekipi i Teutës e mbyll kështu sezonin me 15 fitore dhe vetëm 5 humbje.